Ishte viti 2017, kur u bë një hap sa do i vogël për rinovimin e stadiumit këtu në Gjilan. Me gjithatë edhe pas 6 vitesh, ky stadium nuk duket se ka ndryshuar atë shumë. Për këtë, institucionet komunale për dhe ato qendrore vazhdojnë të heshtin. E gjendja këti impianti më së shumë të ndikon në derbin e Anamuraves me Gjilanit dhe Dritës, që si duket nuk e ka shkëlqimin e më parshëm. Stadiumi i qytetit në Gjilan tash e 6 vite shfrytëzohet vetëm nga fëmijët, derisa klubet si Drita e Gjilanit detyrohen të luajnë në fusha ndihmëse. Sot ekipi i ATV-s ishte në këtë stadium, ku gjendja infrastrukturore ishte e mjerueshme, saqë në disa pjesë të stadiumit ujrat e zeza kundërmonin jashtëzakonisht shumë. Ndërsa sot ata që e vuajnë më së shumti, për një stadium janë tifozët e futbolit. Ekipi ynë ka tentuar që të marrë edhe një prononcim nga kryetari i komunës Alban Hyseni, se dhe nga drejtoria e kulturës, rinis dhe sportit në Gjilan, me gjithatë nuk ishin të gatshëm të flasin për këtë çështje. Kur jemi te i pari i Gjilanit ai në vitin 2021, kishte deklaruar që stadiumi do të rregullohet. Sot u zhvillua derbi lokal në Superligën e Kosovës ndërmjet Gjilanit dhe Dritës. Loja e bukur në fushë dhe atmosfera në tribuna e bën këtë derbi më të veçantë. Në një stadium si ky, pa plotësimin e asnjë kushti, nuk do të zhvillohet më një derbi këtij niveli. Intelektualët dhe skifterat do të kenë shtëpinë e tyre me standarde të FIFA-s dhe UEFA-s, kishte shkruar Hyseni. Megjithatë, deri sot nuk është bërë pothuajse asgjë. Kujtojmë që deri më tani për stadiumin e qytetit janë shpenzuar mbi 20 milion euro, por punë nuk është bërë as pak. Për dallim nga kryetari i komunës dhe drejtuesit e klubeve të cilët nuk u prononcuan, tifozi i Dritës Zenon Jurliu nuk nguroi të flasë. Për tifozët e Gjilanit e Dritës shamull, është kjo katastrofë shamull, që për 6 vjetë nuk e umet gërmovë. Kur e shë që jënë bo 6 vjetë që stadionin me jetët në këtë gjendje, kush menën që i ka fajt në qytet? Po, për fajt i ka komuna, i ka kryesia, shamull, si e para, si e dyta njëjtë. Në këshe përbujnë në ma mire, kemi votu këtë tjetërin edhe këtë njëjtë. Askur në qytetën e se këmë pohet, shamull, me dollë dikun me këshirë një rrugë. Një dishka në që mas për stadionin e dy por tifozve që për në Kosovës besoj që ka tifoz ma të flakë për të dyjat, jo është për një unë. A prat që mu ndërtu kësë stadionin? Në mërmenja që duhet me ndërtu. Për ndryshe se gjendja e sportit në Gjilan lë shumë për të dëshiruar, tregon edhe rasti fundit, kur klubi me traditë së Gjilani tashmë ka mbetur pa donator dhe rrezikon shuarjen.